Dhe ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë Gledis Gjipalin, drejtor ekzekutiv i Lëvizjes Europiane, i cili e njeh shumë mirë gjithë procesin që nga zëna fillet. I përshëndetje, Gledis. Shëndetje. Atëherë, zoti Gjipali, nëse mund ta përmbledhim për publikun që po na ndjek në këto momente dhe sigurisht nuk është i interesuar, le të themi, për të bërë pjesë e Watch Party të prej 3 orë gjysmë mes liderëve të rajonit dhe të Bashkimit Evropian, çfarë mund të themi për publikun që u arrit nga samiti i Zagrebit? Në fakt, duhet thënë që pritshmëritë ishin të ulta për këtë summit, sepse nga vetë situata, deri para pak ditësh ende nuk dihej nëse do të realizohej apo jo, dhe u gjetë mënyra për t'u realizuar me një videokonferencë midis të gjithë liderave. Dhe për shkak të pritshmërive të ulta, sigurisht që dhe rezultati i arritur, mendoj se është i kënaqshëm, ku kemi një deklaratë e cila rikonfirmon angazhimin e Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, ka një fokus të veçantë tek pandemia, Covid dhe mjetet financiare për të adresuar atë, po dhe më pas rimëkëmbjen ekonomike që duhet vi për gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, por gjithashtu dhe Europën, si dhe çështje të tjera të lidhura me sigurinë, me demokracinë, problemet që ne të gjithë i njohim për Ballkanin Perëndimor, që gjithashtu dhe vendet e Bashkimit Evropian e rivun theksin e tyre. Por nga ana tjetër, shohim që mungon përmendja e faktit të rëndësishëm të për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, të cilët hapin negociatat, pra zhvillimit e fundit më të rëndësishëm për gjithë Ballkanin, nuk u përmend kjo pjesë, duke lënë pak në hares, mund themi, procesin konkret të integrimit evropian, por u fol më shumë për perspektivën dhe për këto probleme të menjëhershme që Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor duhet të adresojnë. Cilat ishin pritshmëritë për Shqipërinë konkretisht dhe çfarë solli ky samit në thelb? Po, normalisht kishte pritshmëri, po këto mund të themi pritshmëri përpara ndodhjes së pandemisë, që të rifeksonte fort procesin e integrimit, procesin e negociatave, mundësisht duke dhënë dhe ndoshta një datë për afërt ose një muaj për afërt se kur mund të fillojnë realisht negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo e para më e rëndësishmja dhe e dyta gjithashtu një paketë financiare ekonomike e cila ishte premtuar me metodologjinë e re të Komisionit Evropian që do të shoqëronte këtë metodologji dhe do të prezantojnë samitin e Zagrebit ku do të flitej më konkretisht se cilat janë ato përfitime që këto dy vende do të kenë gjatë periudhës negociatave. Gjë e cila kuptohet nuk ishte mundur që Komisioni Evropian të fokusohej gjatë këtyre muajve te kjo çështje, por përkundrazi vëmendja është vendosur, siç u përmendën në summit, tek trajtimi i pandemisë dhe rimëkëmbjes ekonomike mbasi kjo pandemi të ketë kaluar. Zoti Gjipali, ne e shohim këtë si një output, në fakt si diçka që na vjen nga Bashkimi Evropian dhe arrim që zgjerimi apo jo drejt një vendi si Shqipëria dhe sigurisht Maqedonia është ndoshta 90% në dorën e qeverive respektive, se cila qeveri e ka pasur pjesë të master planit vetë për mandatin qeverisës. Në këto momente që po flasim para dhe deri te samiti i Zagrebit, si do e gjykoni të angazhimin dhe performancën e qeverisë shqiptare në këtë kontekst? Po, në fakt, për muajt e fundit është e vështirë të flasim që të ketë pasur një punë konkrete, cilësore, mund të themi, për ato detyrat të mbetura që ne kemi për deri tek hapja reale e negociatave, pra te konferenca ndërqeveritare, kur dhe prezentohen konkretisht të gjithë kapitujt, të gjithë bloqet dhe fillojnë realisht negociatat. Ndërkohë që kjo na bën të mendojmë, të vlerësojmë që ka shumë detyra emergjente që i presin qeverinë kryesisht, por dhe aktorë tjerë të cilët janë përfshirë në këtë proces, aktorët politikë, po të shohim disa nga ato kushte që ne kemi tashmë për të filluar negociatat, janë lidhen me reformën zgjedhore, që duhet pa tjetër të ketë zhvillim gjatë tyre muajve dhe duhet të arrinë një përfundim të kënaqshëm.
Po ashtu përfundimin e pjesës kryesore të reformës në drejtësi, pra që të kemi të gjithë institucionet e ngritura, gjykat kushtetuese, gjykat lart, pra të gjitha këto element që e bëjnë praktikisht të zbatushme këtë reformë, si dhe rezultate të vazhdueshme në luftën kundër krimit organizuar, korrupsionit, që gjithmonë mund të themi është ajo shpata mbi kokë që i rrit çdo qeverie shqiptare të paktën 20 vitet e fundit, që të prodhoj rezultate në këto dy drejtime, pa të cilat është e pamundur që ne të kemi një avancim të mirëqen në procesin e integrimit evropian. Besoj se këto do të jenë edhe fokusi më një herë mbas kalimit pandemisë i qeverisë, institucioneve shqiptare, por do të thënë edhe i gjithë shoqërisë shqiptare. Duhet të jemi të gjithë përfshirë këtë proces e na prek të gjithëve. Duhet të mundsojmë të bëjmë atë presion pozitiv kundrejt institucioneve, kundrejt qeverisë, kundrejt politikës, për të arritur këto objektiva, të cilat ju e përmendët, 90% është punë e jona që duhet bëjmë, por kjo përqindje po vjen në fakt dhe po ulet për fat keq, sepse po rritet dhe ajo përqindja e kraut tjetër, Bashkimit Evropian, të cilët janë më skeptik për procesin dhe e rrezikojnë në thelb vet këtë proces. Prandaj nuk është më e garantuar që ne do të kemi gjithmonë një derë të hapur, nëse ne vazhdojmë të vonohemi në këtë proces, po nëse ne vazhdojmë të gënjejmë veten, po themi me dy hapa para me një hap brapa. Tani është koha për të ecur vërtet shpejt drejt këtij procesi, se ndoshta nuk mund mos ketë më stacione tjera për të kapur ky tren i integrimit evropian. Dhe ndërkohë që bëhet fjalë për një grup vendesh të Ballkanit perëndimor, Shqipëria në këtë grup, në krahasim me vendet e tjera, në çfarë pozicioni është në këtë rrugtim? Po, tashmë për fat mirë, mbas miratimit të negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë, ne i bashkohemi Serbisë dhe Malit Zi, grupit, po themi, të parë të dy vendeve më të avancuara, ndërkohë që ne bashkë me Maqedoninë futemi te grupi i dytë i vendeve që do nisin negociatat, dhe grupi i tretë që dim për fat keq Kosova dhe Bosnjë e Hercegovina, të cilat ende s'kan një perspektivë të qartë në kuptimin e fazave që duhet të ndjekin, që duhet janë të arritur. Pati dhe një pak nëjësi kam përshtypjen të presidentit Thaçi në lidhje me liberalizimin e vizave. Një fakt që povonohet shumë. Është e vërtet, kur ato pjesa kryesore e standardeve është plotësuar, sepse procesi i liberalizimit vizave është kryesisht i proces teknik, cilën dhe ne kemi kaluar, ndërkohë që pengesat në fakt janë politike, për shkak të një sër vendesh, 5 vendeve të Bashkimit Evropian, cilat nuk e njohin pavarësinë e Kosovës dhe krijojnë probleme dhe përbesueshmërinë e vetë Bashkimit Evropian kundrejt Kosovës. Dhe mos harojmë që është i vetmi vend i cili nuk ka liberalizim vizash, mund të themi është një geto brenda Ballkanit apo brenda Evropës, e cila është e pamundur të injorohet për kaq shumë kohë. Dhe kjo është një çështje që Bashkimi Evropian do duhet patjetër ta zgjidhë në një të ardhme shumë të shpejtë, sepse dëmton kredibilitetin e tij përveç qytetarëve të gjithë të Kosovës që janë të izoluar. Një pyetje, zotë Gjepali, duke sikur me Mogherinin kishim le ta quajmë një farë njohje më të afërt për shkak të origjinës së saj italiane, por me ndryshimin në kupolën e Bashkimit Evropian që nga dita që kemi von der Leyen në krye të organeve, a mos është qasja paksa më liberale e Bashkimit Evropian apo është ky një perceptim ndoshta i gabuar imi? Jo, sigurisht që kanë të bëj personat dhe çfarë ndjeshmërisht ata kanë ndaj vendeve, dhe në fakt pati disa kritika që në fillim me përzgjedhjen e zotit Borrell, duke qenë se vjen nga Spanja, një vend i cili nuk njeh Kosovën dhe mund të ndikoj, po ashtu po të shohim dhe dje pati reagime për shkak të një deklarate të tij të bërë në lidhje me çështjen e kufive midis Kosovës dhe Serbisë, ku përmendi që është e rëndësishme për të është dakordësia e dy vendeve, pra duke mos e përjashtuar këtë si proces, gjë që shkaktoi kritikat më një hershme dhe nga kryeministri në detyrë Kurti. Sigurisht që kjo ndikon, por nuk duhet të harrojmë që forca kryesore janë vendet anëtare dhe aty duhet të jetë fokusi i të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor për të lobuar, për të bindur. Janë ata cilët do e çojnë përpara procesin. Sigurisht që Komisioni Evropian është shumë i rëndësishëm, por nuk është ai vendimarrës i fundit. Do duhet patjetër që
kalohet pengesa tek vendet antare, siç dhe ne pam me rastin e negociatave, ku disa vende, Franca në fillim, Holanda, patën objeksionet e tyra, procesi stopoi, biles kishte rrezik të një pezullim të tij, por që për fat mirë u kalua, por pengesa tjera do të ketë edhe në të ardhmen. Ndërkohë, pritet që komisioni paraqeset edhe një plan të veçantë të investimeve në rajon, shumë shpejt. Çfarë mund të përmbajë, cilat janë pritshmërinë në lidhje me këtë plan? Po, pritshmëritë janë të mëdhaja, siç e përmenda, lidhen me dhe me metodologjinë e re të zgjerimit, e cila e përmendi specifikisht që do të ketë një plan ekonomik dhe financiar. Situata ka ndryshuar, kjo bëhet akoma dhe më e rëndësishme për shkak të goditjes ekonomike që të gjitha vendet kanë marrë dhe po marrin për shkak të pandemisë. Dhe do duhet patjetër që kjo paketë jetë e rëndësishme, të ketë ndikim të madh tek këto vende. Kjo lidhet jo vetëm me zhvillimin ekonomik që është i lidhur me gjithë vendet e Bashkimit Evropian, se ne të gjithë vendet e Ballkanit pjesën më të madhe të importeve, eksporteve, tregtisë kanë me vendet e Bashkimit Evropian, por edhe nga ana politike, gjeopolitike, ku gjithnjë më shumë është povërehet një ndikim më i madh i Kinës apo i Rusisë në Ballkanin Perëndimor, dhe kjo çështje është gjithashtu adresuar edhe në deklaratën e samitit në mënyrë të jo drejt për drejt, por kuptohet qartë. Sigurisht. Që do duhet të zbutet sa më shumë ky ndikim. Po, dhe trajtimi që u bë gjatë pandemisë, po të mos harojmë deklaratën e Vučić që tha Kina është miku jon i vërtet, vllai jon që po na gjendet në ditë vështirë, ndërkohë që Europa bllokoi kufit, që ishte edhe një gabim në fakt i rëndë i Bashkimit Evropian, i cili u korrigjua në ditët në vazhdim. Mendoj që do ketë shumë për të reflektuar Bashkimi Evropian pas kësaj krize normalisht. Dhe le të shpresojmë që të ndihet sa më shumë fajtor që ti e mundur, se sigurisht do na lehtësoj. Gledis Gjipari, faleminderit shumë për informacionet që na përcolën. Faleminderit shumë. Në lidhje me samitin e Zagrebit.